Moti pranverori ditëve të fundit ka rikthyer gjallërinë në qytet. Të shumë kanë qenë qytetarët që kanë zgjedhur të shëtisin, veçanërisht gjatë fundjavës. Si çdo fundjavë dhe këtë të diell janë krijuar rreth të gjata automjetesh në të gjitha rrugët e qytetit bregdetar. Prania e diellit ka bërë që ata të drejtohen dy nga zonave më të preferuara në Durrës, shëtitore Starlamtja dhe plazhit. Një kafe apo një drekë buzë detit ka qenë zgjedhja shumë familjarëve këtë fundjavë, por nuk ka mbetur pas as sheshi Liria, që si çdo ditë ka qenë tepër i frekuentuar. Ndërkohë, mos respektimi i masave kufizuese anti-Covid ka qenë i dukshëm nga shumica e qytetarëve. Kë respektojnë fare dhe është për të dëshiruar. Ne pensionistët mosha jonë që jemi shumë në rrezik, si thua, jemi të rrezikuar. I respektojmë, i mbajmë, të tjerët i shohim, qoftë edhe kur i kontrollojnë gjasme, nga ana tjetër edhe buzëqeshin, e heqin edhe sikur buzëqeshin që heqin. Unë mendoj se nuk i respektojmë fare. Shumë rrallë janë ato që e mbajnë, në shumë moshat e vjetra e mbajnë, sepse të rinj nuk e mbajnë fare. Janë ndërgjegjësuar, po jo në atë nivelin që është gjendja e Covidit. Më tepër rrin jashtë, unë kam shpingela janë numër 1, më tepër rrin jashtë në karrike sesa brenda. Dielli i ditëve të fundit ka rikthyer buzëqeshjen dhe mundësinë për të shëtitur pavarësisht situatës së krijuar nga numri i lartë të infektuarve nga COVID-19, jo vetëm në Durrës, por në mbar vendin.